kundisi që bëri më shumë ditërtime pra duke të kaluar kundërshtarët dhe të nxehruar. Kështu që ka kapur një formë jashtëzakonisht e mirë dhe një gjë që më ka pëlqyer mjaft shumë gjatë qëndrimit të tij në kurs me pushime, nuk është ekspozuar në media përveç një podcast që ka bërë me një politikan, siç është bërë një farë trendi që politikanët me kriju podcasta, por gjithsesi bërë edhe një gjest shumë të mirë duke dhuruar dhurata për fëmijën në klinikën pediatrike këtu në qendrën klinike universitare. Po besoj që këtu do të jetë një imazh i ri për Edon Zhegrovin, duke që edhe ka dikën brapa që është duke konsultuar, sepse më erë ndoshta edhe kjo që folëm për shkak edhe të moshës, pamjes së shpejtë edhe fitimit të një rrugë mjaft solide e bën të vetën të futet në ato rrugët e lasdrit. Po ndërlidhëm me tek Vedat Muriqi, që një kohë të gjatë është një farë ambasadori i Kosovës në Spanjë, dhe me padurim për bëse e ka prisë që ta përnë atë statusin që e ka postu me njerë pas e lajmit të mirë që e jelë viste Spanja, për kundër që nuk e një Kosovën si shtetë, dhe një pasaportën edhe hapën rrugë tashmë me pa në një ndeshje të Vedat Muriqit në Majorka, për kundër që identuar, po vënë në stadion pa tjetër. Jo vetëm në Spanjë, pati mirë i Kosovës për vitin 2024 që janë hapën rrugët për pjesën më të madhe në Evropë, kështu që do të kemi më të lashe. Në Gjermani do të jemi sigurt. A do të kemi stadion apo jo, pak do të kemi ndalesa. Po pavarësisht se çfarë ndodh në fushën e blerë, unë mendoj që gjëja më e bukur që Gjermania s'e ka parë asnjëherë do jetë tifozëria shqiptare.